dashurin do ta gjeni sot, pra shikues të dashur, në emisionin e Diela Vlen. Me pranverën jam përpjek që ta gjej, do me thonë, të dashurin tim apo bashkëshortin tim. E vetëmja këngë që nuk kam vretje dhe gjdo herë gjej diçka të re të kjo këngë është nga Frymojerë. Pandemia dhe tash në vazhdimësi, kam qenë shumë aktive. Këtë vit do të punoj diçka të re. Lartë të kam, osa lartë të kam. Atë këngë që nuk e plasova kur. Ka linë të rritë në Prishtinë dhe të mu adaptu në fshatë. Ne tash jemi rikëthy në fshatë dhe jemi të e bo një shpi. Mosu kesh ne. Djeli putë qytetin, dalë të preste e kësha dërvanë. Në aprilë dhe në miti nuk ka këmbua fare. Dhe më thonë e ka një në kongë krejtë. U emocionova edhe u gëzova. Njeri u në këso situata është e shë sa vlenë. Dhe shkujtimi gjallë për ty këmbu. Nisim këtë edicion bashk me sinën më të bukur pranverën. Do t'i kemi 4 pranvera. Do doja që t'nisim me ju pranvera. Shumë problem. Një zëri kemi mu përgjithë. Shumë hak zë shua, home close, zë jemi mua. Pranverat zakonisht edhe si mas emrit edhe stinës kur linë je reflekton edhe pozitivitetin tonë. Ishtë më tregojnë për indrit, kam qenë 4 ditë pa emër si bebe edhe për më duke që e thyrë rekordin së sa ditë kom najtë pa emër, së unë e 3 mujë. Se unë e në finish, arritam dhe më thonë 200 norë me hy. A jemi gjithë dash apo kemi do një dem pak sesh? Dash. Qas pak rrezik në studio stash, kam e ma. Po me 2-3 lule nuk qelë pranvera. Tu ishe cicur në malen kodër, tu i prek lulet gjithë me dorë. Lulet që mbilen janar, pas taj në marsh që qirin për në vorë. Nuk do të krejt një jetë një vjellë. Dhe hu prap në ndrate mija. Të vendosëm me bo Rafaela, sepse edhe pëdukur si Rafaela. Për ditën e pranverës, vishë dë lullë për nga mungujnë.